anën time individuale. Unë jam rritur në një liri të plot, kam punuar dhe bërë televizion në një liri të plot, ju e dini, për mes dokumentareve dhe kjo liri e madhe të shtyp ndjenjen dhe gruan është absurde. Dhe pse po e them të shtyp? Sepse shtypja parë vjen nga gruaja dhe gratë atje brënda, duke futur dhe të shigjetuar me këtë diferencën e moshës që 8 vite janë, dhe 8 vite unë nuk mendoj se janë 8 shekuj, apo janë 80 vite diferencë. Dhe në këtë mënyrë, dhe seriozisht, dhe në këtë mënyrë, gratë sulmojnë të ndjenjë, e cila është më e bukura në botë, duke ju referuar këtij 8 vjeçari dhe duke e mbyllur veten në këtë petkun e një xhelozie dhe absurditeti, është fatale, është fundi. Kështu do të rritemi ne si shoqëri? Pa liri, sa vite është tybur dhe dhunuar Ilisa, kjo grua? Jo, seriozisht. Në një intervist ekskluzive që mamaja jote ka patur për fan klubin. Mami? Po, mami. Zonja Moza. Përsa i përket raportit tënd me Meritonin, ka thënë që e shumë së shumti në kuadër të lojës. Qiko, mami im është labe dhe këtyre gjelebreve zakonisht... Së të ka thënë asgjë? Jo. Jo. Se ishte kritikuse kështu? Jo, është zonja Moza, më rëndetë. Qiko, ajo është një grua që, do më thënë, unë në momentin që e pash, ashtu, duke pikturuar për qefin e saj, dhe duke si e sërtë në fillim, po... Unë nuk do t'isha kjo që jam, që ose nuk do të edukohesha nga një grua, si zonja Moza, e cja mos të arrojmë është dhe labe për më tepër, dhe fjallët i ka në dy sense gjithmonë. Mendojnë që do të ndryshoj mendimin për raportin të ndëve Meritonin, do shta do të ashoj ndryshe? Ajo më nje dhe ajo e di që në gjdo hap që unë e hedhë, unë bështetjen e saj e kam të plantë. Dhe... Ka një për të rikësirë lojës. Dhe që ka ti ke bërë në shqipis. Jo, unë e kam puse, unë e moderatore, do drejtë këtë emision, unë kam qërë bërë. Jo, me qefe dhe isha ullur, e që për kryqe këshim për mua, vetën a bashkë për smëndër. Ta një përsa e përket lojës. Dhe jam zgjuar, dhe di, jam lërë parë rova banjë, o zotë. Në basë më në fundë, në? Je lërë a... Ke patur miqë brënda shtëpis? Kam pasur gjithë shka në një person. Ato kam pasur mikun më të madhë, të dashurin e jetës, vllajin, njeriu më të afërt. Meritonin. Mishë shumë fjallë e madhë. Në fillim ke i patur raport shumë të mirë edhe me Juli, në fillim të rrugëtimit. Si e sheta, një është njësoj për të Juli? Ka diçka në të eksperiment që frika është ajo që ndjehet e para dhe të gjithë këta VIP-a, me gjithë respektin, absolutisht, se unë e kuptoj që është një loj, nuk kanë lëshuar një, si të thuash, një hormon tjetër përveç një gjendjeje që i lëkund her pasere, unë nuk e di se si duket nga jashtë. Por ata janë shumë të panikosur me vetën rrëth parë. Dhe nëse kjo eksperiment shërben, kjo shërben për të të quar të vetja. Dhe nga vetja pasaj ti qanë muret edhe shkon të publiko. Gjë që në fakt aty normalisht vën një mburoj edhe nuk pranoj në asë vetën dhe asë të vërtetat e tyre, por bërtasin të kunder tënë për hirt një loje që e duan minë se shkim të afitojnë dhe mirë bëjnë dhe ke fundisht. Elisa, përveç Meritonit, këshe lojtarin më të fort aty brënda, sepse për Eglën një shprehur qartë që të duket lojtare e varfër. Po, lojtare e varfër dhe i qëndroj asaj që ka thash, sepse ka dy tipologi, kjo lojtarja varfër dhe lojtarja pasur. Egla që në fillim, edhe deri më tani, nuk besoj se mund të ketë shfaqur diçka që e thash edhe në kryeterës, diçka që shkon tek dashuria, tek njerëzoria, tek vlerat. Por ama i keni shkuar pas, kjo të regon që do shta keni ndirë të rezik nga rrë. Por ama nga tjetër, shqiptarët kam parë diçka që e mbëjnë brënda dhe mua që më nëzorën jashtë. Po, ju që i keni dhe në vëmëndje, nuk e keni ndirë rezikun nga jo? Pra, faktin që mund tjetë kështarë e fort? Është një kur t'i masë që kryohet aty brënda, do apo nuk do. Dhe kjo kur t'i është gjithmoni pa dukshëm.
Dhe ti duke hedhur hapa, ti normalisht që nuk e vëre. Ti nuk e di se ku shkel. Ne shkelëm të ca mina që urdhro. Si mendon se do të vazhdoj loja e Meritonit brenda shtëpisë, nëse do ndryshoj strategji dhe mbrëmi the që shiko skemat që kemi diskutuar? Po, pa dyshim, unë do bëja ca humor, sa aty më mbytën negativitetin negativitetin. A, ishte humor, nuk ka skema, të vetëm. Aty nuk besoj se ka skema. Do me thënë, unë jam me habitur, që edhe dje, në sa telefonata që pata, në gjithë eksperiment, unë nuk besoj se ka skema. Dhe ata që më njohin, e din, se të më thanëm, për shumull, a qëfar ndodhte, a mernit këshu, apo gjëra tila, që janë komplet absurde. Aty ti reagon se pas momentit, dhe momenti është tjetër, ndërsa orët vazhdojnë dhe të vjen situata njëra pas tjetër që ndryshojnë gjithçka, po ndryshojnë gjithçka brenda një ore tiket, 80 dinamika të ndryshme. Pra ti përmbahesh vetëm instiktit edhe mënyrës se si ty të vjen e papritur nga njerëzit përballë. Kështu që ecë bojë ti skemën këtu e bën dot. Se të dalin ndoshta situata të tjera që ndoshta të dalin jashtë kontrollit. Po. Kështë e në finale përpara se të marrë një mendim të fundit Ines edhe Ronaldis. Po tani sa janë? 6 janë apo 5? Vjet ka qen 4, më vjen 5 të vit. Po meritonin padyshim, meritonin. Po, hajt, me që është Qaraman edhe Romeo, po e fusë pa. Me që është Qaraman? Po, se të tani. Mos taj qaj me lotë gjithë teritorinë në Top Channel, dhe të letë shkënë edhe Romeo. Kë kemi tjetër, kemi Majdanozin e Grier e Iklën. Po e fusë dhe Iklën, sepse shiko. Letare varfër, po është në finale? No, po pa tjetër, sepse ajo duhet të zbërtet dirin fund, dhe pikpytit e mdha. Që unë nuk po jap do të përgjigje për balë teje, dhe ndoshta nuk do të jap dhe nesër për balë një publiku shumë më të gjërë, se sa që janë në këtë studi që i përshëndetë pra. Egla duhet zbërthet. Dhe Egla duhet të zbërthet në gjën e saj, e kupton. Dhe unë jam kurioze vetë për Egla, njërë zakonisht, se si do të reagoj. Tani në vazhdim. Më keq, apo më keq se keq. Apo do këtë reflektuar në do t'i vi pak edhe. Personazh tjetër që është në finale, kjo? Po themi Julen. Edhe Julen. Oke. Ina Ronaldo, komentet tua të fundit? Në fakt, kur kam parë që ka hyrë Elnisa dhe ditët e para, isha shumë e sigur që do ishte në finale, më vjen keq që sot kemi Elnisën dhe jo Meritonin, unë do kësha preferuar që të dyja vajzat të ktheheshin, për kjo të janë thjesht shijet e mia. E vitë mja gjithë që unë ka bërë për shtypjet e ty dhe për ato që unë kam folur, kanë qënë vetëm komentet në konatacion,